Nesër termometri do të shënoj minus 8 grad, ngrica dhe erra të forta. Reshjet e dëborës dhe ngricat kanë pushtuar sërish vendin, teksa dhe dita e nesërme do të shoqërohet nga temperaturat të ulta. Si që parashikojnë meteorologët, temperaturat pritet të shënojnë një përmirësim vetëm në fund javë, përkatësisht të dielën dhe javët në vijim. Pritet përmirësim i motit në gjithë vendin, nesër rikthehen kthjellimet në të gjithë vendin, por temperaturat vijojnë të ulen duke krijuar ngrica në pjesën më të madhe të akseve rrugore. Nesër temperatura variojnë nga minus 8 grad në zonat malore deri në 10 grad maksimum në bregdet. Po ashtu temperaturat e mëngjesit kalojnë në vlera negative dhe në zonat e ulta, ndërsa bregdeti mbetet rreth 0 gradve. Një rritje e vlerave termike pritet të dielën dhe javën tjetër. Një tjetër problem i tablosë së motit ka qenë era e fortë e cila ka arritur mbi 70 km/h në tokë, por 100 km/h në bregdet dhe det të hapur, ky dallgëzim është ngritur në 8 pallë.